Turqia informoi Shtetet e Bashkuara se beson që mbështetësit e klerikut musliman Fethullah Gülen me selinë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin përgjegjës për vrasjen e ambasadorit rus në Ankara. Agjencia shtetërore turke Anadolu ka raportuar mbrëmë se ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu i ka thënë sekretarit amerikan të Shtetit John Kerry gjatë një bisede telefonike se Turqia dhe Rusia janë në dieni se organizata e Gülenit ka dorë në sulm, në cilin u vra ambasadori rus Andrei Karlov. Turqia ka kërkuar ekstradimin e klerikut Gülen që jeton në ekzil në Pensilvani të Shteteve të Bashkuara, lidhur me puçin e dështuar ushtarak kundër presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në muajin korrik të këtij viti. Ankara është mjaft e zemëruar pasi Departamenti Amerikan i Drejtësisë insiston që të ketë dëshmi bindëse për fajësinë e zotit Gülen përpara se të veprojë lidhur me kërkesën për ekstradim.